5.7 miliard euro. Pra këto janë po përmend disa nga vendet, të cilat pra mbajnë edhe peshën kryesore, ju e vetë kuptoni peshën specifike që zë Shqipëria. Çfarë kishte të veçantë Shqipëria? Sigurisht ardha e Zelenskit në Tiranë është një le të themi ka elementin e vet simbolik të rëndësishëm. Shqipëria është një vend që qëndron i gjithë solidar me atë çfarë po i ndodh sot Ukrainës. Dhe shqiptarët të gjithë forcat politike shqiptare dhe të gjithë qytetarët shqiptar e kanë shumë të qartë se kush qëndron në cilën anë të historisë. E kanë qartë dhe kanë identifikuar Rusinë si agresorin dhe kanë identifikuar Ukrainën si një vend i cili është sulmuar padrejtisht në mënyrë të pamerituar, në mënyrë të paprovokuar dhe që meriton të gjithë mbështetjen e mundshme. Duke i paraprirë kështu edhe një përshkallëzimi të konfliktit më tej në Europë. Çfarë ka bërë tjetër Shqipëria? Shqipëria i përket atyre vendeve që e kërkon antarësimin e vetë në Bashkimin Evropian dhe që në fund fundit shikon mundësinë e përshkallëzimit të rrezikut dhe asaj që po ndodh mes Rusisë dhe Ukrainës edhe në Ballkanin Perëndimor. Në këtë lloj konteksti, ardhja e presidentit Zelenski këtu ishte rëndësishme, jo vetëm për simbolikën që ka, pra për shprehjen e një solidariteti edhe një herë të Shqipërisë. Pra po thoni, më tepër kemi fituar ne, ka fituar Shqipëria apo Rama se sa Zelenski? Kjo është njëra anë e medaljes. Ana tjetër e medaljes ishte çfarë pritej nga ky lloj formati. Kjo është hera e dytë që takohen krerët e shteteve në formatin e vendeve të Evropës Jugendore ose të Ballkanit me presidentin Zelenski. Takimi i parë u zhvillua në Athinë. Ai takim e mbani mend që u bojkotua nga Shqipëria në mënyrë të shëmtuar për arsye se ftesa nuk ju drejtua kryeministit Rama, por ju drejtua presidentit Begaj. Dhe në ato forume ndërkombëtare ku mungon kryeministri Rama, ato shndron të pavlera. Aty ku zoti Rama është protagonist, qoftë edhe në mënyrë të pamerituar dhe të pakuptimt, ato pastaj marrin rëndësi. Pra në këtë kuptim, ky ishte një vazhdimsi e këtij takimi. Në fund fundit, për ne do të ishte rëndësishme të bënim çfarë në këtë takim. Në radhë parë, nga ana përmbajtësore, ishte e rëndësishme që përveç interesave dhe qëndrimit për krahas së solidar me interesat e Ukrainës për të rezistuar luftës që po ndodh dhe sulmit që po e bëhet asaj, ne sigurisht kishim interes që të avancionin dhe interesat tona, sepse edhe zoti Rama për shembull u pyet që çfarë përfitoni ju. Nuk ju kërkua zoti Rama ndonjë këmbim financiar aty. Kjo nuk është çështje pazari. Ashtu si që dha dhe ai përgjigjen. Por Shqipëria sigurisht që ka interesa. Dhe një nga interesat e Shqipërisë për shembull është njohja e Kosovës nga Ukraina, për cilën zoti Rama nuk foli. Nuk duhet të themi gjithë që në fillim. Po flasim për rëndësinë pra. Jo, dakor. Pesha dhe vlera e familjes po duke pasur parasysh luftën. Pastaj interesat shqiptare në thelb ky takim në përmbajtje nuk pati asnjë rëndësi, përkundrazi unë minua në disa elementë të vetët. Për cilat po doni mund t'i shtjelloj më vonë. I shtjelloj pak më vonë, po marrë një impresion të parë nga të gjithë ftuar, sigurisht që çështja e Kosovës është një element i cili do të marrë vëmendje përgjatë emisionit në mënyrë të veçantë, pasi është një çështje që është debatuar sot mjaft në media. Nuri Llari, kishte vlerë dhe për kë kishte vlerë ky samit? Ka vlerë edhe për Zelenskin, i cili tashmë ka nisur një tur, më sa duket, për të rikthyer vëmendjen te Ukraina, eklipsuar fatkeqësisht si pasojë e krizave të reja, vatrave të reja të zjarta, nga njëra anë është padyshim dominimi i vëmendjes për gazën dhe po ashtu është edhe vëmendja e shtuar për sulmet e milicive huthi të mbështetura nga Irani, për përplasjet po themi midis Pakistanit dhe Iranit që ashtu gjithashtu janë fuqi domethënë rajonale. Pra, në farë mënyre, këto situata ka bërë që vëmendja e Ukrainës të zbehej, shto këtu edhe dështimin e kundërofensives së vitit kaluar të Ukrainës, mos përmbushja pritshmërive që kishin për një sukses të Ukrainës, ka bërë që Zelenski të ketë një nevojë të madhe që të ndërmarrë një tur ndërkombëtar dhe të takojë sa më shumë e të treqë prapë vëmendjen,
aq më tepër ku ballafaqohemi me sfida të mëdha të mbështetjes së luftës. Nga njëra anë është bllokimi që ka ndodhur në Kongresin Amerikan, nga anë tjetër është edhe disa plasaritje që po duken brenda Bashkimit Evropian me vende si Hungaria, si Slovakia, me lider të ndryshëm. Kështu që në gjithë kjo është një kontekst ku padyshim që Ukraina si leverdiste takon 10 lider dhe në kuadrat e kësaj të madhe, padyshim që ka një rëndësi. Së dyti, duhet patur parasysh që vendet si puna e Serbisë, si puna e Bullgarisë, janë vendet që më së shumti kanë në dispozicion edhe prodhojnë municion të për armë të lehta të standardit të Varshavës, dhe shën Bullgaria ka qenë një nga furnizuesit, por edhe Serbia, sipas dokumenteve që kanë dalë në mediat amerikane, raporteve ndryshme, ka furnizuar Ukrainën nëpërmjet blerjes së armatimeve dhe municioneve të armëve të lehta që Amerika ka blerë në Serbi. Armatime dhe financa ka nevojë Zelenski sot, i mori nga ky summit? Po jo, po përmendni mirë se cili është interesi i tij. Faktikisht nuk e dim tani detaje, sepse ato ka pasur edhe një varg takimesh bilaterale përveç deklaratës së përbashkët, por për Zelenski ka qenë leverdisëm në për këto lloj dy objektive kryesore. Unë mendoj që pavarësisht problemeve të brendshme që ka Shqipëria, për shtetin e Shqipërisë, po themi, ku jemi të gjithë edhe për komi shqiptar, është një arritje e domethënëse, sepse një vend i vogël i papërfillshëm që mbledh lider rajonal e përforcon imazhin e vet si një faktor që edhe kontribuon në paqen ndërkombëtare, në bashkëpunimin e stabilitet. Nuk është vetëm konsumatore, siç e kemi namin edhe kemi pasur të kaluarën. Për këtë aspekt kemi rritje të profilit ndërkombëtar, ku kemi të pranishëm, sikur se kjo sot apo dhe nesër me si takim, që në fund të fundit jep rrit reputacionin aq sa mund të arrisi Shqipërisë në rendin ndërkombëtar, krijon një lloj vëmendje ndaj Shqipërisë në kuptimin se një vend që pra ka një, nuk është se ka dobin për Shqipërinë, mbase nuk ka pritshmëri të mëdha për këtë gjë, por ne e tregon që ne kemi farë ndikimi dhe ç'është më e rëndësishme është edhe një shpërblimi për faktin që populli shqiptar, komi shqiptar është i palëkundur për sa i përket orientimit gjeopolitik pro SBA-ve, pro Bashkimit Evropian, pro perëndimit që ka demonstruar me Ukrainën, kështu që në këtë aspekt është edhe